Po, po si më geci mu taksirati, kur hypi këtë lëvizje sipër, sikur e kisha thonë në hyp sipër, kështu ke skena. O, Mori mua veri, po pse më tha mu, këtë mirë prej teje ka mu, më tha mu, i tha qa të mirë e dërbar. Tha mu, ti ke thonë Denizit, më tha mu që të hypi sipër. Po sha thu ti e shok, ta shpu ka mu me thonë Denizit. Tja fosi i blok si Ti e di. Olson, gjëm çik ti tani. Telefoni Semit ishte 1 metër me skenën. Ishte lënë live-in Semi, Po, isha në krevat e po e ndisha. Sa filloi koncerti kur i hidhet klevisi, po aq afër e pas sigurisht atje. Po ai mu ma boni me dorë se e pashu në poshtë, ma boni me dorë, unë thash mos po vjen te unë sipër, se unë isha aty as 1 metër e diçka afër Klevës ishim aty. Aq, 1 metër. Edhe unë u ktheva mrapa, u ktheva Nga mrapa në bopa. kështu që kur po vjen. Kur kthena nga ana tjetër e shoh ju gjuhë i gjuhet Klevjës. Vi që Pa, jepi, keq. jepi një shtyme atij bodyguardit që ishte aty, ish kur ja kanë gjithë sikur flutrën. Hajde me. Pyetja lind si u kaq shpejt ai në sken. Ua, vllai. Po qa thu, unë po them vllai, ai po është mësu ke muri, tu hyp ke muri shpejt edhe aty nga duk kështu normale. Jo, po gjëm një sekond tani Olso. Edhe vlla ta kesh këngëtari nuk bëhet ajo që unë ja thash edhe në privat, vlla ta kesh kushuri nuk i bëhet ajo gjë. Këngëtarit në sken. Se Ishte është ky djali, fajin e ka pas Jamesi si kishte të çu shishe. Ja, ja, s'ka pas fare rëndësi ajo. E Klevisi, mas parti ka prit një 2 orë jashtë, bashkë me qunin tim se kanë ardhë vonë. Po me Gonin. Kanë hi me vonesë Gonin edhe me qunin tim edhe Klevisi, kanë hi vonë. Se o Korfull ka pas 700 persone jashtë të prit. Teri sa kanë qua ata fjalë që kanë ardhë, më ka ardhë mu fjale, i kom thonë aty në shani që ta tre le të futen, ajo ka zgjatë një orë e gjysë dy. Pastaj, ai si kanë ardhë mrapa, aty ku e kom pasur në pozicionin, Po, edhe ai po, mu, ma bën kështu që ja bën me hyp sipër, po hajde, unë thotë se mu- disha që ai pe, a di që ka kcy, ka kcy sikur lepër, o vlla. Se të thotë kesh mu- ardhë, a di që ka hyp në bin, si flutër. O e më thotë mu mere stani, ti më thotë mu thuj të shkoj unë atje. O i thosha, o djali, rri poshtë, i thosha, kur të marrojnë ata, shko ti pastaj, i thash ke Sami, ke çuna, të takojnë, i thash se s'do të lejmë pa taku, o mik. Po i thash, marrojnë një herë, se ata nuk di ku kanë kokën, se janë me angazhime, o vlla, se unë e di si si funksionon kur jenë atje. Po, pastaj e kena hyp sipër në atë dhomën e VIP-s, kanë ejt me ne aty, po. Po e di mrapa, po, pastaj. Ke të flutëru kështu si kul pendra. E, më merrte telefon mu, më merrte telefon mu, ishte aty poshtë. Edhe ma bote mu foli çik ti tjerë, më xhirë të bodyguardi, le unë, o shoku, le e këtë, po, ku më jepte më ajo shok, ajo tha, ku e dita i kush jam unë, tha. U qesha me lot, tha. Po pastaj kur hypi ke skena, kur e shtiu Gango, ishin të pa live ne. Edhe unë qesha me një 20 minuta, kam qesh me të madhe, odha në krevat vetëm aty, a, kanë thonë komshit qa pati ky, ka ikë për lesh. Vlla, po ka qenë skenë e fortë ajo. Po e ka lënë të madhe. Po është, nuk është negativ, për zonë, është pozitiv, nuk e ka bo për të keq. Po thuj ç'dush ti, e kapi prime atë javë. ai. E kapi prime-in. 5000 veta live. O futën e 5000. Të gjithë e pyet qa u bë, pse, si? E lot, la lot. Pa le Gango si i ka ra ballit ajo. Ku e ka pa aty, ka thonë, "Qa na Prit. Se ka prit. Si i tha hër të slik, i tha, Erdhi energjia, jo, energjia e keqe. Ha, për energjia e keqe, si që thotë në live. Si që, ja, shqip se do vi kjo energjia e keqe, ja, po të në live. O qa lot jërë. Ka qenë skem, i la i këto, i lë këto skema. Është i madhe. Olco, në Vlona që e kam afër te shtëpia dhe veja e takoja në darkë. Mbas që mbyllnim live-in në orën 2-3 ne, edhe unë veja e takoja pinim në një cigar. E më bënte mua këto pyetje se mos më bën ai intrig, më thoshte. O qa intrige do të bëj, o vllai, thosha. Po se mos vi me në një skem të më nxjesh në be, të më presësh në besë, or klevisi thosha, jen Terezi ti. Si thotë mos bëj, po pse me çi gaz më rritë. I jepja cigaru, nuk ma merte, jo, nuk i pina tu, thoshte. Qa dhe po është, imagjino Klevisi, që s'ka, s'ka si gjë mas shpirtit. Po se Gjë mi sekondë. Vajtëm lokal, ne morëm të tërë bira, u mora Fanta Klevisi birë. Duke pirë birë i vinte gishtin birës brenda. Çuna përshëndetje gjithëve. Përshëndetje vllai. Edhe u habita unë o Olco. Fuste gishtin brenda në birë ky dhe mbante kështu. Për të pirë e ishte gishtin dhe pinte. I thash o vlla ça bën? Por i tha se ça nuk gjem, tha ça nuk të hedhi nëpër pije brenda. Gjëja e fiksimës, djali. Djali gjëja e fiksimës, shumë. Ore nuk ma merrte cigarin, gjallë në botë. Jo, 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 thoshte, jo, nuk ta marr cigarin. Një natë i vajti Brunua, vllai im i vogël, te shtëpia, për ta takuar të pinin një cigar, bënin muhabet. Doli me ato elektroshotet. Brrr! Ça ke i tha Brunua, ça ke më vllai, tha pse bën këto gjeste? Po mos ju ka nisur ndonjë njeri, ore. Ne kemi një jetë që të njohim ty, kush do na nisi jo? Për ça do na nisi njerëz, se s'kemi asnjë arsye. Është vëlla ekstrem në afër. Po mirë që që ka që ka i përgatit djali. Jo, ta nisur. Se ku ka pasar ke lagja jonë, vëllai, ka qenë i qetë. Ja po tani është bërë, vëlla, mbas TikTokut. Ta bëjnë për xhelozi o mafi më thoshte mua, ta bëjnë për xhelozi. Po ça xhelozie mo Klevis do të helmojnë ty dhe mua. Ça interesi kanë ata të harxhojnë të harxhojnë helmin te ne? Është është, po po burgun, se kush, a ma njeri burg për ty, thuj, kështu. Po s'mban njeri burg për ne o Klevis i thosha. Është i fiksuar vetë. Mos, mos ke bo naj gjo kështu ti, shok. Mos ke unë nga njëri të helti, ka gjumë naj gjo. Ne kishte me të tërë ai vlla. Me të njerëzit, çu e ka në Vlorë. Është ti po. Djali paranoja, o mu. Është vetë si tip. Ku te djali, thot, ku ta fusim djalin? Djali është Po merret me bileta. Po merret me biletat ai Olco. Heq në e gjo pupi, heq direkt për një. Rrinë, po mos leviz. Po Samu, që Sami ka bërë zonë? Qa ishte i zoni që në lëshove Sami? Duhet që në i muzik. Dalin TikToker. Legjendë është, e pas ka lëshu, bro. Po ku e prisnit ju atë? Jo, bëri. Kush e ka pritur? Ai thoshte, o bac, i thoshte ai, o bac. O bac, kozaku. Ku është X5-a, the, ka ua vera, lejeni X5-ën me vllai, se kur të ketë ai Terezit që të jetë atje, do thot vetë, hajde shoku, merë. Qa tani, të rriu në X5-a, X5-a, vllai, ma thallë, afër. Sigur do thuaj. Ja, tani, të rriu bëj X5-a, unë, unë pa X5-a isha dhe mbrëmë edhe sot, s'ka në e gjo, edhe se rri për i muj pa X5-a, s'kam lind ke X5-a, unë. Kur të jetë risku, thot ai hajde merre shumë. Kështu që lejeni këto muhabete, ku është i mos gjasme me na prek në seli, ose me prek seli. Ja kur ta zhbllokoj Semi zërin do ta pyes, jam bërë kurioz për atë video. Për çfarë video? U, po nuk besoj ta kesh parë ti. Se ke parë atë videon. Cilën video? Po Sem, ishe duke i dhënë makinës, ishe live. Në Itali ke qenë. Po? Edhe nuk e di se ça bëri njëri para teje. A, një me, me i makinë të vogël ma, ma pa qa trapin të në rrugën. Po, po, ajo me gri. Po pse të ndoqin mbrapa aty ai pasaj? Jo, nuk mendoj që unë e arrestova. Ja mora, ja, ja mora dokumentat edhe i thash seguimi. A të thash Olso që ka fuqi në Itali, bën ça të doj. Ore, u habita ore. Ishte live Semi. Që i them, diq mu i the, se? Ndiqi tha. Po, i thash ndiqëm, ai, ai, unë i thash ndiqëm, ai kujtoj mos, i thom hajde te makina, ai dul prej makine të ardhë, thash, e, futën makinën dhe ndiqëm, dokumentet ja mora, thash, ec me mu tash. Ku e qove, e fale? Po e qova një vend edhe u kry më veti, i ka në punës tanë, s'kom ku. E paketoj. Që legjendë. Ka shene dhe shky mafia, ej. Ku jo, jo. Nuk i ka shket gjo, a? Kush e ka bo, kush e ka bo atë at memo? Po ti ke qenë live, po unë s'kam qenë te live, e, e ka dalë më vonë. Ka dalë kujtohet një faqe kështu e kishte hedhur. Po shumë e fortë ajo e pa taksat, u trëm shumë ai, shumë u trëm. Ishte trëmur ekstrem këtu në Itali. Ti I kanë nxjerrë se. Po do i do i kemi të i kalu nga nga krahu i djathtë vëlla. Unë isha isha po bënte lëvizje. po. Po e shikoja video. Të i kaloj thash, a tash Se semi kur është në Itali e vë telefonin kështu para, edhe lë live-in. Gjatë ditës në njëherë kur ka kohë. Po peshinci nuk është nuk ka reaguar, mo, mos na kanë kap peshinci në në sen. Po po, se dhe njëherë e bone që të pyti, ta fut ta blok edhe ty. Na qave trapin mua ku është X5, ku është X5. Po, po, bosën. Ik një pra se ju thashë, vëlla. S'ka nevojë tani, mos na prek një sedër, ka të gjasme. Futi më bllokë për se ju thashë edhe unë shpa se i gjuaj semi sot në mbasdite 7x5-a. Ai thot kush X5-a. Po, pa erdi peshinci. Unë gjatë peshinci. U gjallë. Po ku je më shok ti? O peshinci, e bo dhe ti si Sami, ku të ngjohet emri, pa pa vjet direkt. Se Sami është i katot vetët, po ti ku i ke? Ha. E, ja u ja kum fal, ja u kum fal do fëmijëve këtu të kuj shis telef, një dy tre telefona, po më vinë ka herë po më thojnë po të thirr peçinci, po të thirr peçinci. po ku i lajmona peçinci tonë, po të thirr peçinci. Më shtini në gjumë, ram. E, unë të mora, o vlla. Pse more? Të mora thash të gërthisje. Krrrr. E dëgjova dhe unë o peshin, se kishte zënë gjumi i dje. Të mora për zotin thash dhe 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 Ah, po, po, Pas këna qenë gjumë ne, se burri botës ka, ka qenë me paramendim. Jo, ore, s'ka shans, për njerëz e jemi në zaj gjumi, se si jena Po e robotë. la kështë zonë gjumi ne, o shok, jo, atë, jo, jo, se. Gjumi pra, po shok. Ajo memja, a? Që po dërgon mema pa apo kësire prapë? Ja memja. Po çfarë me ma vlla, unë këta e kam kaset sikur sikur Gucci. Sikur Gucci kur e fut kasetën në fosedhon. Themi, kur është, shiko çik çfarë bën, se unë e kam parë. Është me telefon tjetër, e bllokon zërin këtu dhe futet live vend tjetër. Po normal. Ai di e ka pasur punë dhe ka vënë këtë zërin, vazhdoni t'ju. O bac, i thoshte Kozaku, o bac. Ai dalin se po flet. Ja, këzak mrapa erdh. E pra. Jo, po direkta, mos kapin i gjok këta, direkto. Kupton di e bëjnë kështu. Si këta s'flena e gjumë, kupton? Këta nuk i za gjumi. Direkta filoni, e s'du gjumi i lërë. Kupton ti se këta janë robota këta. Kush janë robota më na? Disa mërë i direkt që e bëjnë me me filoni live gjumë. A kupton, sikur që boni, sikur jo më kallash. Ti të shkoj rrugë atje, peshin. Prej frigës e kom ba. Fleta, kur thash ty, në Kroaci, fleta 3 orë, po keq fare, o valla, sa keq. Ti the një orë, pa të thash, unë fut një 2-3 orë. Në orën 3 në orën 6, ma. Pa, pa. Në arrita këtu, shumë larg ishin bllokuar të stradët të gjithë, o valla, kam bërë rrugë lagje. Në Kroaci. Nuk pate, nuk pate guxim me vazhdu rrugën me hin Itali, a? E, për kohë, Pas ka fund për nga kohë mali. gjithë, ose me beson, hasi lloj ndalesë. Po si lloj ndalesë në mjes, jo, po natën, kur ki du me vazhdu. Natën. Po çfarë natën je në Kroacia ki fut gjumë? Në, po. Kam dalë në orën 10, isha në Sl- Slloveni. Pasi jo, fare, fare, fare. Vetëm ai qime, qime derri. A të kujtohet? Qimja derrit dhe ti shokut. A, po të na bënë me fiksim, ose? Sa shtin gjëm ky kur folej. A kishin bo meme ka mro. Sikur e kishin si, gjithë ta tuli Semi, të boni Semi. O kara, se ka me mu Semi. Se e kam shok Semin, o ignorant, o debilo. Te, a ishe, a ishe në kam ti që tule une? Jo, jo, se mos, mos fal që se Apo a tule mund prej makine, a? folin, folin gjithë kështu këta, pe që të boni, pe që të shto. Po ti, po ti, me, po ti me këta merresh ti? Ti me këta merresh, ha? Jo, Ta vllai me si presim me të kap ne muhabet ti do bëj muhabet shoqëror shok Po, tani. pra, Ne po, isha. e budallaj, nuk e, nuk e kuptojnë thelbin. kupton? Ai Kozaku dje se çka kishte thënë Kozaku i thash unë ti mos shaj këta shaj ata e kishin bë shajti Kozaku besën. Kupto këta janë o vllai për të nxjerrë sytë o shok. Ta me zi presim, o vllai sa herë hym live ne, ai na njoni e ka nes screenin. E ke të sigurt jena të regjistruar. Këta te memet o peqin shkruajnë ça duan, kupton për views, që të bësh kurioz ti ta shikosh deri në fund videon, kupton? Na ka intriga. Pak intriga, Po, jo? Po mirë, më shok ti, po ti intrigë mund ta hash me ndonjë të rrugës, jo me ata që e Pa, njeh qa intrigë, personalisht. Me këta Njerëz flipa që e njeh prej. personalisht, s'ke ç'a ha intrigë. Shive erdhi Berati, thot hika ne, thot hik ne. Ne këte ishim, o shok, ku t'hiki? Muzika bëjmë vetëm hita. I kemi gjujtsat nga Amerika. Në qëtë moment, qëtë moment është të bo regjistrimin e njënës. Me ma të bukurën e Kosovës. A kena informacion ti Peqin? Kush mund të jetë kjo? E bukura e Pa Kosovës. Peqin si më re, Dafina. Peqin si, Peqin si, Peqin si, e di çfarë ima- informacion e ka, ha? A e morë vesh atë numrin që ta qova më kush është? Po, Kush është? ë, ishte nga Fieri. A një bethu t'ja shirot, pra. Po, po, thuja, bjeri. Jo, ti, ti. Po më tha mua, valla. Ai s'm thash unë hape kamerën, të shikoje. Se se pyete ku e ka marrë atë video. E pyeta. Ha. Nuk është, thash hap shikoje, valla. Hape kush je. Pra të kare. Po ti ti ti, ti e Peqin, so? Do të më fut, do të ishe fut Teutën. E merrshe Teutën në telefon, i thoshe Teutës, foli çik ti. E Teuta i Bravo. E më Peqin, se si s'merr vesh nga këto skema. Po s'di intriga, unë alë. E s'di intriga ti. Kur them unë ty që mos u merr me këtë sport, ose po këtë sport ti nuk Jam bes. i tretë, unë, valla. Po si e vlla, unë të thash, o Peqin, çu çu u folëm. Bi viktimë, unë alë. Mos ja shpërndan njerëzve që që mendon ti, o vlla. Se të kam thonë një milion herë, po ti kujto se ti, ti e ke tipin kështu ti e bërë. Shprehesh, mos u shpreh me njerëzit, o vlla, se njerëzit bagazh duan. Shoku, ke 1 2 3 shok, 5 shok. Njerëzit bagazh duan vllai. Me zi presin. Mos e Ja me ndan ti, u qova nga varri, erdhe me m'pa. Me qa më që është nga. Ti njohë Ta gjë, varri. E shinë si nuk flet, vllai, po në herë kur pi, nuk di mo. Harron. Jo, pse piti Peqins? Jo, se esë është serioz. Esë është, jam serioz. Kur, E ma, kur? ma fiksovi me i shprehje kur ishim në plazh. Edhe një, dy boshin muhabet, jam serioz më botë. Mua ku the shifsha u kështu. valla. Po e kuptoj e shok që je serioz. Po ma shpjegon dhe ma thotë shpesh, jam serioz, ma ka bë fiksim këtë shprehje. Jam serioz, po. E ke parasysh, po shpjegon dhe për zëjmë ky skafi, kështu, kështu, kështu. Edhe unë e ngjosha. Ol, jam serioz më botë. Unë qesha me të madhe. Imagjino pa pi bar, se me pi bar, po Peqin, pisha bar trisha me ditë, do kisha vdek fare. E, po s'pi bar, më kap keq fare, kam ko pa pi. Jo, është, unë kam 3 vjet. Një 2-3 herë, Kam me thonë shumë. drejtën, në mafia një 2-3 herë ka që do më mashtru vetje. Me shok të vjetër që më kanë ardhur këtu që kam shumë vjet me ta, kupton shok. Po ata pinë akoma. Shkojmë kafe shop, merr ai 3-4 llojesh, edhe ulen aty. E drejt, më shifte kështu. E ma pite kështu me më ngacmua, kupton. Ja dy tre herë kam dash me e pi, po thash, i ke shok se pa e pi, me e pi cigare tani, e, e haj pastaj, e kam sigurt. Unë nuk e di çfarë efekti, s'kam pirë kur, më, ma marrë zoti jetën, asnjëherë s'kam pirë. As edhe një gjë. Efekti, po bari varet me persona, apo se varet që efekt është ti. Është me njerëz. apo? Pinte Kozaku vetëm qeshte. Po, po Kozaku është i vjetë, po Kozaku ka pi që kalamu. Po Kozaku ka pi me ne, po që kalamu. Bën efekt aty. O Alana, po i ka Alana i ky ashtu, ky ashtu, po i ka shumë. Këto intriga, ale në ra. Në opinion, nuk, nuk e kape dot se ishte të shkruajt mesazh. Më zhgënjeve. Më zhgënjeve. Po, më thot. Përshëndetje grupi. Shife kjo speci, erdhi speci djeks, speci djeks. Udhi qik shlling vllai që mos digjesh. Po mafia s'pije. Çe ka Jo. ndonjë? Po edhe mu bën edhe mu bën lëpirë Po s'kam pirë kur, ore. O i qifsha punku. Dragu, sa ke për të pati kështu? As alkool nuk pi olco, asgjë për zotin e madh. Po dukesh ti e mafia që s'pije, po dukesh nga nga nga, nga fytyra që Fabio. s'pije. Çfarë bilet, sa bilete ka met? Po i blerë, jo, tani për me të shumë ma pak se 70 më merr. Nuk lejohet të blesh më shumë se 10 bileta. vëlla. Vish pak, valla, vish pak, ava shëfije. Sa, sa, sa ka vlerën makina? Makina ka 26000 euro. A ti japun 36.000 nisma makina, valla? Jo, për zotin dhe 100 më më nuk e heki makina. Nga biletat. Ah, nga biletat. Se e kam premtu, jam plotësu gati biletat, tani kanë mbet shumë pak ose. Edhe unë e kam hedhë në bileta dhe që unë do ta shohin tani. Cilët numra ka met? Shek i kam shtu për zotin. Hiqi të gjithë atë. Klevis, o Klevis, Vëlla, zgjedhi 5 numra që të. Zgjedhi 5 numra, 105, 115. ata heki. Po, po, 105, 115 për Klevisin. Për nanën, për nanën 151-ta. Okej, 151. Zgjedhi Klevis edhe ti dy. 156, 128. Po profi zgjidh ka direkt me somin, më daj 10 orë. I ka ngel prof. Dhe foli. Ai isha i përgatitur në dhe gjitha, bro. Edhe një herë Klevis se mos. Ka kop kollë, bravo, 152, 115, 156, 128, 131. Ashtu pra Klevis, shka i kja i Klevis? I deli pa deshi diku prit. Aha, Ne kanë thënë lekë pa desh. veshe po. Ja t'ja bëjë si. Ta intrigantët i shkruajsh edhe 5 olësit i thënë këta tjerë. Merri telefon se nuk ka hapi telefon. Ma trego, ma trego ta që dhe i fija listën aty, me këtë, me këtë rregullova punë me këtë qumin. Po, okej, t'ja vej këtu. Ma trego edhe jo listën. Po, po, prit. 185-ta e 225-ta për Olsin. 235-ta, më falë. 135, ha? Po. Pastaj, të dy Olsit. Okej, të dia Olci. E, e kam Olci një... ka një tet ose? A? Një tet i ka dhe Olci. Dhe t'i bën 10 Olsi. E kam një, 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 e kam një best friend që tu afër, 215-ta e 205-ta Peqincit. Po, 215-ën, po. Edhe 205-ta. 205-ën, po, të të shoh tani. Aty, për fundit, në 130 e ke. Si ka sit kompjuter, për shok. Ashtë e bo. Po, është. Edhe 145 e 175 për mafien. 125-ën Edhe 175-ën. dhe 175. 170. U, është 174. 175 e vlla. Aty pra, ha. Atëherë 145, 145, 75 për mafia. Po. Shkruaj, shkruaj edhe emrin aty. 205, 205 dhe 215 për Olci. O shok, shkruaj edhe emrin se ti i harron. Po po ja pa shkruaj tani direkt për e thënë. Po shkruaj direkt, po ha. Do lek të shok, nuk i shkruaj. Do lek. Jo lek t'ja nisi tash me herë. Po së kaj punon, së kaj punon në live. Po po ja. Po së së del më këtu tani. O profe ku je mor? Apo një koment? Po, thotë. Ja një sekond. Hajde këte nga mafia, thuj profes. Po po e futa. I ke të mbyllura, i ke të mbyllura kërkesat ja. Po, o sa? Ha. Një shkruaj si për shkruaj vetëm mafia. Po po viç mafia, viç Olsi, viç Peqinsi dhe viç eh, Klevisi. S'kam gja punë unë me ju, vlla. Unë viç lekën të qeq tash. Sa i shkruaj tani ma blen njoni, ma blen tjetër, qa legjendë është. Ja bën atë, ja bën atë dyja këtu ti ke. Ja shi pastaj mafia sun si ja gjaj numrin ja shi unë direkt. Ua. Ditë sot. Tani këto ishin Olcit. Olci ja ve emrin gjithmonë Keon Nazari. La përgjimi, la përgjimi, janë do të përgju i panë, janë të ta bo screen ata që i përmen aty që e shkruajnë, ja tregoj, ja tregoj. ja. A jeni tu ja bo screen ju? Po, po, screen. Ashtu pra. Vish Klevisi na ka met pa bo screen. Ku a Klevisi? Pse, pse e ki komplet tërë kështu nuk të shoh? Jo, ja, këtu jam. ja. Lëviz edhe dorën tjetër? Ah, jemi ujë Bilali, thoj se u do. O sa më ja dhe Olci. Bravo. Po Klevisi çfarë dhura i mori? E, mos Se di ka që dhënë këto dy o sa nuk e di për më kë më ka dhënë, nuk më ka sqaruar për këto dy. Peqinci vlla. Ah, po. Peqinci ky ky bespremi që e kam këtu afër. Kam gjithë. Ky që më premtoi me ma pru hekrin, unë pjashej makinën, hekër për hekër, u kry më vetit. A, o, a, o, hekër për hekër, pjashej ju në matë madh. Ti ja qo dhe me goma. Po. Ja. Tani a- ata na gjojnë ata sa? Po po, të gjej, të gjej. Ha. Po profe, Ore Nazaro. ui djalit zgjedhi i numër. Po, o sa po Klevisit? Klevisit, Klevisit 5 ja kom bo. Po, që është ja shkruaj. Shkruja Klevis Çela, vlla. Okej. Nda Çela i qysh dush. Nda që t'ja hyni, nda çakja. U bo 11 cop, o shok. Kush ka më shumë, Klevisi apo Nazari? Nazari. Po Nazari. Nazari. Po, po Po ti dalë se vjen një kush dojnë valla. Nuk e O, o, 5 11 U O, ka profe, lala. o, profe. A shef si ti shita 10 Tash 10 mbas bileta gjitha direkt. llogarive që unë i kom ba për një kohë të gjatë që ju kom përcjell ju grupin, ty, profen, ty, këtë Klevisin, Fabian edhe Olsin, një pes, pes si numra ja ki bërë ti Klevisit. Jo, nuk i kam 5 numra borxh, po t'ja kisha e kisha marr. Jo, jo, ti bërë që këtine, jo ai bërë që ty, vlla. Ja kam borxh që t'ja marr. Po, Por hiqja 5 numra Klevisit do Fabio kaloj te unë. Çare, Çare? ne mo. jo, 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 ti ja ki bërë që Klevisit. A ja kam unë borxh Klevisit. Pa, pa. Ku lësho më rrugë profi, a shok. E, e ke parasysh këta, këta, këta që shkujnë ma merë edhe mu një, e ka emnin no name, ma merë edhe mu një. No name. Dhe ti je qartë. Valla, shite, sa ishte, dalja pas jo që shpejt, o djali, prito. Ajtë si ti bën screen ti qënë. Ishe të po, doktor, ishe në WhatsApp. Okej, në rregull. Ni. Fabio. Ha. Ve edhe një s në cep aty që ta dim nga kush do të bie. 5, po. Nga sa? Ve edhe na një s vlla që ta dim që nga kush do të bie. Po. Ta dim ne për qefin ton. Po, ja e shkruaj në sami direkt. Tani, o, profesor, edhe sa bileta kanë ngel, se Ve unë... edhe çdo bilet që ta dim që ka sa. Jo, të keqen, valla. Edhe Kledisën edhe ty një telebingo e shikon. Ara telebingo, sa u bën valla? Ore, Klevisi do i bjerë numri që i është fiksuar, U harroj. Kleviso, u Klevis, më thuj mu, Bileta ime. një sekond, o Klevis, më thuj mu faleminderit pak, se unë ta solla Samin, o shok. 171 nuk e lëshoj profesori, Jo ja. të lëshoj Sa burra. 3000 euro, po është bileta ime. Nuk e jas për E 30 di që euro. publiku e di. E, Unë e di çfarë i bën. E ngriti dozën këtu profi. O, o, o Klevis. A ki, a ki laps thjesht? Lapsi. A ki? Unë unë Fabio Lara me 8 klasë. O vlla, a ki, a ki diçka, a ki diçka me shkru? Jo, s'kam më. Shkruaj e vlla. Shkruaj aty te muri numrin 115 edhe shif vetë cili numër por del kur ti tërheq ky. Ja ta shnoj këtu. Aty pra. 100 E 15. e 5 90. euro. 115 nuk shkruhet 15 15 10. Po 115. Po se mos i foloj tani, kam pa. Shkruaj, shkruaj. 151 e shkruajte. E ka shkruar 150 edhe 10. E kanë emocione. Po, 3, Ula, vdiqe, shkruaj. po po 65 11. 9, 10, 11. Lapsus. Shkruaj më në WhatsApp. 1.1. Gjonat edhe po t'i nisim e herë. Po tash në WhatsApp, pastaj po mas mas live-it se numrin tonë e kam ke kite. E, o profe, Okej, o o profe, o profe, Që se erdhe këtu. o profe, i sekond, i sekond. Disa në WhatsApp pra të neshmi. E kom kry, veç duhet me ta qu kopjen. O profe, i sekond tjerë. Tani si i thuti kësaj muhabeti? O ti, që ti, o, Ols. I sekond, si i thuti kësaj muhabeti profe? Që Fabio Lala i shkruajti direkt biletat e Samit, pa i marrë lekët. Normalisht vlla. Jo, Qa i jo, thu ty ja ti qu, muhabeti? ty ja qu leket, o ti, o ti, E ka o ti Ols. Ej, Fabio, Fabio, që ato, që ato të Olsit bëqen se moni këtë koment më shaj, viza emni tine t'ja qes emni dikuj tjetër. Pa Sami, Sami, O, që më ka e kënaqur. gjitha. Ndoft gomari ke Sami me pak llafe. E drejt, qëndron, qëndron. Shumë mirë, ja u shitën edhe 11 bileta të tjera. Fabio, të kemi shitur 30 bileta te ky live valla. Jo, jo, bileta që ta bën Nazari, ta bën Nazari. Nëse ti që the me A t'ja koment. vëm Klevis qeta. Jo, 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 ato që janë të Nazari. Ka ka ngelur tani e Fabio. Për zotin o prof, sa ta fikim live-in do t'i llogarizet më janë të tregoj. Se tani jam pa lamsh për Biletat zotin. me foto mos ma qot kam. unë. Jo më t'ja shek Klevisin. Lëvizit çoja mirë. E ka fiksim këtë visi me foton taj, se e zë gjumë rahat. Bileta si vete muhabeti, 100 euro e di çuna. si muhabeti. Një ndaj bilet. E di si është muhabeti. Sa do bileta të marr, unë mund të marr edhe 2 milion bileta. E kuptoni? Unë 171-shin e kam fiksim, valla, që në fillim. Po s'janë 2 milion më Klevis, 260. 161 e kam blerë unë o Klevis. Po bileta me numër Po Klevis, 171-shin. tani gjoj sekond vlla. Unë me lek nuk e shes. A do t'i lesh biletat që ke për 171-shin? Po. Seriozisht e ke ti a? Mos u bëj fare ti ore, thirrje re, ej, o noku. Këtë nuk është mirë. O Fabio. Tani Klevisi thot vlla i lë të gjitha biletat e tija për mua, që unë t'i jap 171-shin. Ngjova, ngjova, po nuk desha me të kaj përgjigje se ato ba gabim. Klevis, po e ke seriozisht vlla? Thuaje edhe ndërrojmë tani biletat. Bëra shaka, bëra shaka, po Klevis, bileta i më bi me në ndru një 171 është e imja, O, dhe o Klevis, gjë të ta shpjegoj. I bi me ndru një shans me 10 shanse. Po pra, Ama, po ti, imagjino- plagaxhi, bileta me numrin 171 është e imja. Jo, ato e Ma ka pagu imagjino- profesori, ato Jo. nuk e di unë. Unë do me E i thonë zgjodhi profesori. Nazari biletën me numrin 171, po si kishte lekët djali, na qemi jallë Imagjino, imagjino, Edhe ma që, pranoi do Beuza mua biletën me numrin 171 valla. imagjino të 171-shi. Ja u e kene publikun këtu, dëshmitar. Ju e dini që unë s'kam asnjë pala as kartë banke. Po e drejtë. E, o Klevis, për zotin atë not 3000 euro ka gjuj njani për profen që sherifi ka bo, ka marrë 10 bileta deri më tani gati, e i tha, e, i tha profesori jo, tha nuk e ndroj. Jo, se, o, nuk ka se ndërroja se shes asnjë gjë, valla, ma ka dhënë ai, se këtë mua ma ka blerë këtë biletë, e bleu Sherif Kadriu, na bleu të gjithë siç ishim në live, valla. Edhe atë një biletë që ka blerë ai, unë e vlerësoj jashtë mase shumë, valla. Nuk nuk e ke iden. Sinqerisht vetëm për gjestin ose nuk ë, ishte bëj gjest shumë pozitiv, shumë djalë fisnik. Qa më ka Aladi? O profe, Ti Fabio faktikisht kush ble 10 bileta do t'i bësh një biletë dhuratë. Po. o profe. O profe. O profe. Po. A e pesi ja u solla Klevisin. Ja u solla të nes Klevisin. Ha? Ishte i ndezur djali kur erdhi live ke ju. Po, e vlla, erdhi këtu ai me duarën me kemën, erdhi këtu edhe tha s'më plasi kari, tha. Nuk i dua bileta, nuk ma ha kari. Po qa o zgjo, çdo numër që zgjedh unë i mini ju. Po ja, erdhi të bleu Semi 5 bileta tani. Qa do me? 11 bileta ke total. Qa do me? Një valla se bileta, bileta me numrin 171 është e ime, po lere tani. të marr. 171 e kam unë, vlla. Jo, se ke ti vlla, jo. E di dhe ti vetë ndërgjegje që se ke ti. E ndje dhe ti vetë tu të shpirtit e zëmra jote që ke ti. Ta që, Nuk e ta ke që kanë hyrë tani 171. o ti mafia. 171. 171, pari ka zgjedhur Nazar. Biletën me numrin 171 e ka zgjedh Nazari, po si kishte lekë djali. Edhe së shënuar atje, se si kishte lekë ato valla. Po me rregull është e imja ajo është. Usa erdhi do Ore Fabio, Profesori se po një po, pagesë po, një po, mori. Po Fabio, tani ata që kanë blerë na 10 bileta valla, nuk e meritoj një bilet falas. E, po ti kishte ble me xhepin e vet Jo, aja kishte Aladi, dhënë. jo. O Jo, me Semi xhep. me xhepin e vet i ka blerë 11 Pse, bileta. pse xhepi këtyre o Fabio, Ti ka ardhur sa dush kishim nosa Semi. o Fabio, o Fabio, Jo, ja i kam blerë unë 11 o bileta. Fabio. Po pse xhepi këtyre nuk është këta na i dhanë ne aty i dhanë ty? Këta, këta na i futën xhep ne aty i futën ty. Po, po te Po, vajza, te respekt. fikse ke. Edhe Olsi ka 10 bileta, edhe unë kam 10 bileta. Si harroni. Ani ne na ta, po na një valla, jepi dhe shok. Lalës. Po profe, këtu ke fol drejtën. Po tjetër kush ishte? Nga Nazare kam bile apo jo? Këtu ke fol drejt, nxirr numrat Fabio ti zgjedhin, nxirr numrat ti zgjedhin ty. Les. Po na takon valla, ne të dyve të paktën na takon. Faleminderit e sa, do pas asem, faleminderit vëlla që më zgjodhe 5 bileta. Arnovski. Respekt. Klevis. Po ai nuk të ndau se, ma ai 5.5, 6.5, 7.5, 8.5. Ja. Të ndaj, kema kemës. Po pse, pse po ti? Shikoj tani. Pse thot gjithë publiku inshallah e fiton ti, ma thon me shpirt. Asnjëri s'thot me shpirt fiton vështirë. Gjithë thonë inshallah se fiton. Kush thot? Ja të komentoj Të gjithë- tjerë. të gjithë kanë thënë- Komentoni të gjithë. Ta çaja inshallah se gjithë fiton çuna vështirë. burra goca gra kanë thënë inshallah e fiton ti. Komentoni Ka një gjithë. Se thon vetëm me komente inshallah e fiton ti. Komentoni të gjithë inshallah se fiton. Komentoni gjithë inshallah e fitoj unë. Shikoj, thonë, inshallah se fiton thonë gjithë. Shikoj. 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 Inshallah se fiton, Lala, shikoj. për kjo makina jote na se 6.000 euro, për sigur është 500 miliard euro. Shikoj re, inshallah Mori se dhe fiton makina re. jote. Hey. tha. E, inshallah se fiton, thonë gjithë, inshallah jo, inshallah se fiton. Shikoj komentet. O Klevis, Po nese, s'ka problem. Klevis, Ha, ish halla, a është ish motra e babait apo kush është ish halla? Kush halla vëlla? Po tha ish halla. Motre babait është, motre babait. Po pse ish? Ka vdek. Ka vdek. Ti pse ish ose më erdhi kështu si bombë, vëlla, ishim në muhabet tjetër, kalon në temë tjetër direkt. Gjensila, Gjensila ka lyp një, një, një duet me ty. Gjensila. Murtezaj. Me mua. Po. Nuk na ra bigua. Na ra bigua për kokë të djalit. Bëj një këngë. Respekt e rujt zoti Gjensila Murtezaj. Ore, ka seriozisht kjo apo më duket si ëndërr më? Jo, jo, seriozisht më të folë. Pse re Klevis, kush është ajo para teje? Qa ka? Shumë ma e se ty. Jo, jo, njerëz jemi të gjithë apo. Po bre? Na erdhi kështu si po, si Po është është më lut, është më lut me ta thonë që dy javë ditë, po ju thosha, po si jeti niveli i Klevisit. E drejtë. Edhe kjo, ky këndon popullore. Po ku ti gjë unë el patron si e ke emrin ti që thuaj i thuaj mos më përmendi emrin. Po Fabio, po të ka porosit ta njeri mos ja përmendi emrin, e, nuk do ta di mos e nxjerr aty. Vlla, unë nuk i porosi, nuk i përmend askuj emrin, po s'më autorizojnë mesazh. Askuj. Ah, Okej, në rregull. Tani, sa mi e dha lajmi vlla, unë s'di gjë. Po Klevis, do të bëj një pyetje serioze. Në qoftë se fiton makinën vlla, do ta mbash apo do ta shesësh? Ha? U te tani ka, Klevisi thashë, jo ti. Do ta mbaj këtu te, do ta mbaj këtu te avllia. vlla. Do ta mbaj ta bëj furrik pulash. Do ta mbaj këtu te avllia derisa të bëj patetën. Okej. Po patetën unë s'e kam, ore, a di që publiku s'e kam. Po e dim ose na lodhe e dim, do të bëjmë një fallco, mos vetëm më trego, e dim. Si mos trego, po e di gjithë publiku, çfarë mos tregojmë? Po miro, po thoj e kam hedhur, po e pres të më dali ti, mos trego. Po, o dha s'ma dha. Do e hedh kur të Po kem. profesor, Po vlla. dhe zgjedhi dy bileta, Po? e, një djalë një, një djalë nga burgu ja ka bërë dhurat djalit vet, të zgjidhi dhe thuje në live. Po vlla, lirim sa më shpejt e paç fat. Okej, vlla. Inshallah e fiton aty djalë. Edhe lirim të shpejt gjithë atyre që janë nëpër burgje. Do t'ja bëj dhurat për djalin e vet që ka që ka jashtë domethënë. E marr vesh. Inshallah të bjerë zotri, se tani përderisa e ke për djalin i bie që ke famoshe. Po le ti marrim një bilet ti semi do sem pra, do të marrim një bilet ty, se leku te leku vete, qitem mbase të bie ty ajo. Jo, jo, me rëndësi, Po se fiton. me rëndësi, me rëndësi që le ta le ta hek makinën dikun se mi ka ato pare borxh për atë arsye tu e hek. Tjere? 26.000 ka borxh për atë arsye tu e hek makinën, në vlla. Unë me padash makinën ja kisha marrë ka herë si s'mundu kaq shumë. Ore Fabio, E besoj profesori ishte ose e prefe, e besoj ishte. Fabio i pas ka lekët borxh o çuna. Po, ti kisha kuj një cent unë për zotin. Do ishte mirë, po. Si rrin Fabio kuj një cent për zotin, po, shpresa mi Jo, ti ndaj ke na 20000 euro e sipër. Hajde Fabio, o Fabio sa kam unë 6? Ja të ti numëroj tani direkt. 6 kam 6. Se ti kom ma i veshon ke... E, një, di, tre, katër, pes, gjasht, ti e 11 sami. E mirë, po Sami pse ja kujtove apo mos e harroj. Jo, mor, jo, ja kujtova dhe shparës. Jo, është se harroj Sami. jo. Sa sa lezet që me tha. 6 ti tha dhe 11 Sami. Ore Sami më tha shumë i bani, po e kam të telefoni si jemi lajt. Qa Fabio je? Fabio. Unë për veten time do t'i dërgoj pas 5 ditësh, por atë publikisht. Jo se fshihen, jo se ti fshire, se meriton. E, Semi po ti do i qefi ti dërgojmë për nas mbas një muaj. Me që se na i the kështu si me skeme, kjo parasysh që shikoni dërgoni se na kaq kemi. Bre, ato tham një gjë ju tajën e Semi. Ha, taj. Me ti bron themi, më coft magjari ke ju, edhe si të më cofe magjari ke ju, di jam rregull. E qa Fabio, je qa Fabio. Po mirë, pse, o Klevis, pa zgjidhe ti një një bilet vëlla kështu siç na la ne ai të zgjidh me të pritur. Unë jam zena 30.000 bileta, vëlla. Jo, jo, thoj një Fabios, a ta le ty të zgjedhësh një bilet me të pritur? Si me të pritur? Por e siç po na pret ne, se ne ai do na presi, se s'ja kemi nisur Po lekë sa ka akoma. me të pritur djali, e ka me të shumë... Jo, re, por këtë të mas puna semi s'ja kemi çuar Atë e lekë. shënoj bileta, vëlla. Ore, Fabio, Klevisit, ja jep një bilet me të pritur? Jo, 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 se jo. Ja Nuk keni shët ashtu, jo vetëm mua, pa askujt. A, Fabio, ca të nënës, ca të njerkës. Jo, kështu Fabio, nuk shkon. Po jo, re, jo që ata ven si klete vëlla e nga s'po i bëjmë shaka. Tani ka ndonjë tjetër këtu do blenë në bileta apo ti blem tjera vetë. po do thoni pastaj e kam bërë me plan se po i blen këto që kanë ngelur vetë. Kemi shanse më shumë të na bjerë ne. Jo, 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 mos e jam qita. Lëvizni. Kush të ka dyshime i shes bankës unë, s'ka asnjë lloj problemi. Ta i biletat korrespondent gjithë se të i ka bë gjitha me PayPal. Gjithë kush i ka bë, o, lek dore si ka marrë për momentin asnjë, janë gjitha me bankë. Ty ti është bloku PayPal, ja. Po PayPal ja, është- lexojnë atë gjithë emrat se për me vakthy mbrapsht e kam opsionin me vakthy mbrapsht. Po ja u kthen edhe vetë PayPal-i aty. Fabio Lala, sa bileta më bën më? Ta e tu ban një 3 copë, duke 5 copë. Po, 7 kisha, dali. Po Klevis, ti ke 11 bileta vëlla. Po kanë fikse sak. Ë 5 5 ti ka bën. Jo pse 11 o o o. Ore, ti bësh Aja po llogari, ne ti, e vëlla, ti bësh Dopja, llogari, ai Lima, sa makinë, vëlla. Ai Loli, e ti sorteon, vëlla, Tata. ç'u çmend apo? Ë, se E kush i qira ka marrë notën, me më ka të tjera, 60 bileta që fillim. 5 semi 11, kaq ka. Thua edhe një se s'të dëgjova, priti numëroj o ti Ore, Klevis pesi djali, mori prit. semi tani. O Klevis, po ti sa i trash je shok, s'ma mend biletat e tua? Po, edhe 5 I kisha sa u bë? 11. 13. Si 11? 13. 13. Jo 13, 13. 2 mima, 75.9. një loli, 3, Ore, një 13 dopja, bileta, o shok. 4, një shë ai miku Fabios, 5, 5 semi. Ore 13 në total, o dha, se na çmend o shok. Bravo Lungo, Po, bravo. me usa 13 vetëm. O dopja një bilet ka blerë, ore. Po një bilet, po 13 vetëm. Po një dopja, 2 mima, si e ka vajza? 3. 3, Një loli, 4, një miku Fabios, 5. 5 semi. Po janë 13, o. Gjon dy e bë, më ka Po ti numëro me mua, o. Imagjino me fitu unë masë, dy pesa. Ore, Nga Fabio pa Lala, një, po dy. më the, më the ke 7 bileta valla. Po Tirana, po Tirana, se ma për Tiranën djali. Po pra, aq ke. Ore, është dhe Tirana valla, se tani ma kujtoi, ma kujtoi kjo. Një Tirana, ë, një Po dopja, 13 i bie. dëgjoj këtu ore, një Tirana, një dopja, 2, një loli, 3, 2 mima, 5, një miku Fabios, 6, 6. 5 semi, Sa i bie? 11. Pa i sherifi. Po sherifi ka, E, Ka edhe për mua Sherif Kadriu. ashtu ke 12 pastaj, fol me 13 kam, unë, 13 valla. Edhe 171-shin, edhe 171-shin 14. po dy Altin Mejdani, Po Fabio Lala tha, ti me dani si ka paguar tha. Jo si ka dhënë lekët Altini. Tani thot ky kështu ore se Martin Medani e mban. Ore, një gjithë të bileta, valla, po, po ky që s'ka patent si do ja bësh. Një Altin Medani valla, një flet Altini. Tani Po, ky ka ka, po me po, Altin ka, Medani po, ka. ishin këtu live, po Olli ka kaq bileta sa ka, olla. Kaq bileta sa ka. Ka si të ta japun Ma se biletën do kur na i Altin bish Mejdani të ka Fabio dhënë Lala, lekë, o shoku. Po Fabio, O, sa profe, bileta po. janë, po Fabio. Ai në mbroj çik sa bileta kanë ngelur pa shitur, valla. Në mbroj çik ata numrat që i ke bosh. O profe, po një që ja bleve tjere, apo s'u mbushe. Po. Po jo, nuk e kam blerë akoma, unë në fundi do t'i blej një biletë o burrë. Po i bleva ata një me çfarë do merrem unë? Në fundi. Dhe mirë, anë tjetër ajo. Për makinë, vlla, për makinë. Ore sa kam 13 apo 12 apo? Po Klevis 12 me llogarin time vlla, po nuk e di, mos ma bëj ma bëj Allah se nuk e kam ndjekur. Po Faki Lala, po ti s'do falësh ndonjë bilet ti vlla? Ë? Ky Fabi Lala s'do fali ndonjë bilet ky? Po ti hajde këtu te live jo, që na flet andej. Fabios, Fabios o vllai takon, po unë besoj se do ta bëjnë në fund atë Po gjë. po. Po po. 50 bileta. Do me thonë, ë, janë fix 50 bileta kanë ngel, s'ka mo janë gati të shit me gjitha, veç këto që i kam rezervu, po s'mi dhanë lek nesër janë diku një 15 cop, që i bi me qanë 65, po besoj se këto di morin gjithë nesër. Një sekond. Sa bileta janë ngel pa shitur vlla? 50. 50. Po. Ore, po Se në kjo mu shit ishin 51, po u shit dhe kjo, sa pagujta. Dini na një bilet jo publiku. Po çuna, bleni na një bilet o çuna ta mbyllim ta hapim nesër. 50 veta. Presim dot më shumë Po se që nesër. ti një çun burr grua goc. Aty jeni. 50 bileta janë. Blini ato aman o të vi ky shorteu ti e shtuna. Se erdhi e shtuna. Ja, Ande nga ju, ande nga ju hyrje shtuna. Erdhi e shtuna çka ka kaluar ora 12, 12 e Bileta bëjnë 100 euro çuna dhe goca kanë bler bileta të gjithë, që te unë, te Dopja, te Semi, te Presim shorteu. Klevisi, te Nazari, te Se nuk po presim Punat hajde me më radhë, njerëzit u që na shikojnë, njerëzit tanë të afërt shoqëria, me fjalë është bërë një shorte pak a shumë me njerëzit që njohim me njëri tjetrin. Shorteu do jetë i drejt për drejt live, makinën nuk e dim çfarë gjendje është, inshallah s'na ka gënjyer Fabio se ndryshe inshallah të më bjerë mua të ketë ndonjë problem. Por unë do ta telendis për kokë të plakut, u ka për ta telendisur sikur të sikur të ketë probleme të më bjerë mua të dojë ndonjë kambi, ndonjë motor, ndonjë gjë. Unë ju jap llaf burrash, do ta telendis unë i pari. Edhe qoftë u bie ndonjëri ta ju dhe makina ka problem, unë do më kontaktoni mua dhe do ta bëj unë publike këtu. Qenë çaj poshtër. Ta thoj tje, ja i e, imagjino të ketë 400.000 kilometra ajo dhe aty të tregojnë 100 ta. Zotin e madh ta shen ku duan çdo lloj prove ti bëjnë. Po ja si bëhet fjalë, o vlla, pse qysh e diti, pse je na i fuzësh ti. Po vlla, ky se ka nez herë makinën. Familje i bie ajo, i Po bie. mafia, do ketë kamion. a? I bie një 120 milje, sa i bie? 100, 110 milje? Për zotin se di 220.000 kilometra, se di se si i bie. A, Dhe me që bie 100 euro e merr në fund ditës, o vlla, nuk është puna se e merr me 200, 220 kilometra. puna ashtu vlla, ne që po e futem, 200. Nuk e kemi shansin 200. ne në 260 për vallë të të fituar. 134, a, 134 mijë milje. Po e ral. Olco. Çka i tha? Po me të njeri. Jo, po s'është e Koresë. Inshallah si bie. Nuk është koreane, Fabio, ë? Jo, vlla, është gjermanër, po, ç'e thu. Okej, në rregull. Nuk dëgjova. Po deri këtu te Nuk, nuk është e goditur. S'ka shans ta shen ku duan. Nuk është e goditur, s'ka përplasje. Nuk dëgjohesh fare. Çekun e ka fikur apo të ndezur? Pastaj. Jo, çekun e ka të ndezur për naftë dhe e imja e ka të ndezur. Të dy makinat pa tregoj live tani direkt. Çek S'ka- ka, ka check engine të ndezur për naftë, ç'lidhje ka check engine me naftën? Ai ka Ka për naftë. Është naftë keshe për zotin, edhe makina ime e re ma ka ndezur. Ai kapi katra goma të tokë. Jo, tani s'ka flet ajo, nuk fluturon. Ore, fillove ti kami katër goma në tokë, fillove ti. Katër goma në tokë i ka se ku i kanë, ajrë. Po Fabio, po pse i ka check engine për naftë? Ti e ke dërgu në Shqipëri edhe? Po pra, në Shqipëri e kam. po. Çfarë dhe live i ka bë ky ky themi shok, kjo është fut tani, është fut ne na ka bë lëmsh. O profe, si dhe ja bëjmë ta mbyllim këtë këtë shortet sot o vlla. Qorte vlla, E, Ora 12 është, kena shans deri në 3 me e mbyll. 15 bileta me shoqëri. Po ti japim gaz, po ti japim gaz e mbyllim. Shumë se 15 bileta, tani vetëm të blem 50 bileta e ti themi Fabio si dhe vajlesh. 50 bileta janë, dhe, po u shitën ato. Arsel. Ore, do bleni na një, ose një 3000 veta, blini na një, na një biletë. 50 veta, që kisha jetë. Se fus dot, lo. Rritë që. Blini na një, jo. Lojtare. Prit. Vetëm me komente, gër, vër, kot. Blini na një, na një biletë, do 50, 3000 veta, na 3000 veta, shu sa një live, 3000 veta. Do. Blini e për vetë O, 3000 veta, Fabio. mos e u bie juve, vlla. Na publiku. Fabio, hajde në çik tuare. Makina është BMW M Dëgjon no. Ha. Fabio, më dëgjon? Po vëlla. E njefti Bushin nga Florida? Ë, ai si nis kamionat? Yes. E njoh në TikTok, jo personalisht. Po, po, se tha që do të marr bileta, po. Ki numri, pyet shkon ke ki numri. Po nuk e di, është këtu më duket Bushi. Mori telefon. Gjite tha se do ble dhe unë bileta, po do të llafos me Fabi. Ja, prit të hapi opsionin vëlla. As keni probleme asnjëri ju tani se unë s'e di punën e live-it se po janë gjithë gatruar. Ta fusim. Jo, Jo, më- më kemi gjënë valla, bush më- sa më njëri. Po jo me Bushi, O Sam, po ti? Marcel, rafsha Po, no. Faleminderit. Bush Alili, unë s'besoj të ketë ashtu se mi fare me ne. po ç'ne me Bushin. Ja, unë i njoh ish ata të të Queensit. Ja, e po ky është në Florida. Jo, re vlla, jo, po nuk përzihet ky fare u. burr. Në Queens janë do i njoh, do të rrimë. Fute o Fabio. Një sekond. Këtej nga Massachusetts i s'keti semi problem. O, o Bush, bjeri tani, ta pranoj. Se i hapa kërkesat, bjeri. Do po usa, sa është sa është ora aty? Ku? Këtu është 6 dark. 68 minuta, Ols. Ti e ka adresën ta ja i o vlla. B, e, B, H, a? Ta ashtu e ka BH. Se e pas kem Po shumë. Pinjollo, ku je më Pinjollo? Përshëndetje, përshëndetje të gjithëve. Ore Bush. Qa bëni, si u kam? Po mirë si je. A, na fik drita ti. I thash... i Ruju thash, se po na i fik kam drita gjithë- ti. I, i kam gjithë shok, i thash, unë, s'po gjë, i thash. Po po. S'ka vet... Po çu se ti e ke Ku ja fike drita teri sot? Ere, bëra kështu, bë Bush Halili, u bë, që. Sa pesë bileta do blesh? Po tani, pa që është ma beti një. Po tani ne kemi bler na pesë bileta valla, nuk kemi mundësi që t'i japim dorë që t'i hidhet ky shorteu. Tani ti bli sa duash. o. Ku je? O Bushi ku je? Qa bërë? Ti të kalle. Shumë ku ja ke fik drita teri sot. Sot i them, si, mirë, ba, mirë. Fabio, si Po atë në leja kohë, kohë, shka e ka folë këtë këtu. Kam telefon. Profesor, mirë të keqen se të marr shoku. Do marr dhe unë, sa të shikoj, 2-3 bileta, 5. E, Bush Aliri një bilet blija djalit era. Djalit që ke Po. sipër, jo, jo djalit tëndër. Po të ma po të po të ma dërgosh në Amerikë, ore, Fabio. Po Oh, më të të një thot figura, Laçiani. Ne po fitoj kë Fabio, ja dërgoj do në Po Amerikë. Fabio Lala, po komenton Laçiani, jo figurë, thot numri Unë e kam sigur që do fitoj, se unë e kam fatin 10 aty. Do fitoj, e kam garantuar. Okej, në rregull valla. Do ta rregullojmë. Po Pinjollo. Do ta rregullojmë tani si Vetëm po. Nuk i komentet të Pinjollës. Vetëm pa për manipulime nuk e fitoj unë. Jo, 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 do jetë transparente valla, transparente gjëja. Në rregull. E transparente. Shkoj Fabios në privat, bli pesë bileta, katër për vete, një për Klevisin edhe inshallah e fiton ai që kam shumë fat. Se mos harrosh re, Bush vë emrin tim ere. Laçian. Si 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 referus. Po mira mbase për fat. Jo më është shumë, mirë, o po, Laç. Po mirë, se- e mba, e mbajmë bashkë ne, e lëm North Carolina, ta kemi ne ti ande. Po qa duan dhe jo në vllai, kam i natën zetën, se kam qef zetën. Ai s'ka gjë, vaj kaj. Mirë mbrëma, si jeni? O le të jam përshëndetje. Mirë, ja. Numrin 81. Që kam zgjedh unë, futem për Klevizin. Futja Klevizit edhe njëshin, Fabian. E, ba, blok, laci. E, ku je figur, e bole trapez. E komentoi dhe Laçiani me koment aty 81-shin tash. Se po është garavina, është garavina, kur ti nxjerrë këtu kujt e U njerëzit bën se ka 14 vaksina. bileta, me gjithë bushin 15 vlla. Oke, dakor, bro, që po janë gjithë të burra, po e fitova unë, fjala vje me 81-shin, makina është e Klevizit. Okej. Pasha, Po si edhe makinën unë e tritol në garazh ku me të fut. A, që thu, që thu pse më dhon ku s'ka patent. A, Po- që të më habet ai. Edhe publiku thot, ka një javë që thot publiku inshallah fiton Klevizin. Do ta marrim, do ta marrim gjakun të Klevizit, do ta mallkojnë njerëzit, do thonë këta. E, e di si shkruajti njoni, o profesor, e di si... O prof, Ke ti o profesor, çfarë do Kozi. ti? S'ka O, profe. patent, Çfarë ke vlla? Profe, s'ka patent. Ja, ja, s'ka patent, ka patent, te profe, te te avlia vlla. o profe. Mase më bie mua, mase s'më bie mua. të madhe, qa live jena të bo, e? Total, gjigant. Na publiku, çfarë ke? Dale, O El, dale të a po del prej këtij lavdi mos ta çaj karin më me këto sh- me këto mesazhe që piqan o El. X se mu në nivel joti me me mu marr me me ty. Ik. Ik se ti e mësu, një e ki kap edhe i ki dal me 15 vetë edhe Masa ne i ki shku mrapa ja ki lpi bëthën ik. O, o sem, po pse, pse, pse mos ta fitoj Klevisi, se thash unë me dhon Po 50. fiks o vëlla, pse mos ta fitoj Klevisi? Apo ke frikë se përplasë. Ka ka pas Pastaj, 8000. pastaj po pati makinën Klevisi merr dhe patentën. Nacione figur, bravo. Po do ta lë një xhiro Klevizit maksimumi. Aty te lagja, janë në Vlorë. Ne futet çik E gjoj në polica- Kozakun. E gjoj policat e qarkullimit, se ka thuaj. Po fute o Kozakun o burr. Kozaku Mos duhet fut një kozaku se do ikë Klevisi. Ka pse Ka ti ke iku, Klevizi? ka iku direkt unë. Ja iku ai lere një lere. Sa tjetër? Jo, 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 jo. Ja, fote kalje, zë, fote. Ika, unë. Ka të blej ai një bilet, blej ai një bilet. O kozak, hajde, hajde ke mafia, se të ngjon nga larg. E, fote, fote për respekt tjetër e fare, mos e fut këtë. O do jo. A është numri 78 o do. Ja, ba, ba, shumë e lypa. 178-ën. O, Fabio, Kam bërë miqë, kam Fjala, je të bën gabim në shtëpinë tonë. Ja, dhe mi fut. Kozaku Po do vlla, po prit mor burr se kam fut këtë djalë, për shembull do ta fut. Se se dikush çuna, e di qa bën bëhet, moderator. si kalot? Po moderator, shai të bëhe. Ja, s'jam gjumë. Moderator, Pse më moderator, shai të bëhe. Amë, respekt. O vlla, unë erdha me ble biletë, o vlla. Erdha ju përshëndeta o çuna. Kozak, ti i ka tre top, po kozak. Ku janë? Me prua, me prua ato lek. O vlla, po ku janë biletat? Po mirë që do lekë, pse s'more sot? A the do të vit, do të takoj. Ke drejt, unë t'kisha kohë. Ha pra, çfarë faj kam unë? Unë atë shokun tat kam fol. Nesër, nesër je. O kozak, Po, ç'a bone? pse mos i, mos i merr biletat si me tatu? Jo, jo. Ti se jep Kam kur. ka bon, se t'jam betu me rëp shpije, po të kam shkruaj ty, po ti s'je përgjigje dhe s'të kam gacmu se ke pas punë të tuja. Nuk Ja, ka pas foto, në sam, nuk ka Ka pas thirr, foto. ka thirr shefi prej Amerikës, ka thonë mos e bën. Ka ta thuje do bësh o kozi? Do bëjmë bacën o burr, legjendën. Ta bëjmë. Ta bëjmë për qef ta kena kujtim bacën aty, kudo që të shkojmë të kena bacën. Mos po ta hekin tani me dora, me gjoksa me. Ja, ja, se e shkush. A thu, Ja, ja, s'ka shansë. Ore Klevisi, o Sem, se vetëm ty të ngjon ai o vllai. Ha. Jo, jo, do ta zgjedhi çka bacën. ka Klevisi? O Sem, aman se ty të ngjon. burr. A, të lutem, a do më pajtosh me atë Klevisin? Për besëm, Blej një bilet. për besëm ka thonë që do mu pajtu me ty, po po do me gjetë një moment pak më të E, po përshtatshëm. ç'është, e, po ç'është ky muhabet o vlla, si fusin të kozakun ju ik Klevisi që ka i javë që rrin live me ty o Fabio, se janë gjëra të mira këto që po po, shoh. Klevis, hajde po këtu live, o vlla, hajde live. Bileta, vlla, nuk e as më. Është bushi, është profesori. E, na jo më të kthyer mos e kem Klevisin kënena. O Klevis, o, hajde këte Klevis. Po pëlqen, do. Dit nga mafia ti pëlqen zvi Klevisi këtu do unë. Po ajo në gjumë, pëlqen se në gjumë o vlla. Po ti si ulet, Pëlqen se në gjumë o vlla. Ja, ja. Nuk më zë gjumë. Jo, vlla, po më ja bo djalit kështu, o vlla. Po beqin, stela ne se mos po bjen bela dhe ti me na i kanë synë të fortëve që po vinë ne kanë. Dela ne vlla. Unë më mirë. Je më i sigurt, më i sigurt je ke mafia. Je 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 Po më jam sigurt. këtu, unë, vlla. Hajde këtej Më i Peqin, sigurt po je ka ka bëj ai. qor andej. Jo, jo, ne më kapin mu, këtu jam i sigurt. E, blej një Shok, dila ne shok ma ma mafia. O mafia, merre se e ke vëllatin tat. Merre Klevisin aty. Ja nisa live-in për zotin. Nuk i blej bilet Klevisit apo për arsye sepse e shet kot me e ble. Se do ta shesi thua ti kozi, e? Po e ke 100%. E unë atë mendim kam. A se kemi blerë gjithë nga E di një. pse do ta shesi, se nuk di t'i japi e burr. Patent o. Jo ta S'ka bëj. patent. Ka patent. O Kozak, a e more, a e more biletën, numrin? Unë i kam marrë numrat. Po del në shoja Klevisit se ishte tu i bo, tu i bo audiencë, vlla. Hajde kënej kana. Nuk e di, po. Hajde kënej ka mafia. Hajde nga mafia ti, hajde hyj. Hajde, hajde kënej ka mafia se do të prit dikush me të pa live me mu, hajde. Erdhe. Hajde. I ka pra kështu. Ku vete Hajde. kozi? Ne, ne, të na halla Hajde pjetër, Kozak, hajde li. të kujshit. Foli ky shefi i madh valla, ç'a ti bëjmë? Vete. Hajde, hajde kana kënej. Por dha urdhër bosi i madh valla. Dha urdhër bosi. Hajde, hajde, hajde të mafia, hajde të mafia, Kozak. Hajde më kuva na. Iku, iku, se kapi dot më, po lëreni. E, O, iku. është i madh fare, vlla. O, o 500, po se nuk e ndro Kozaku 500 në 50, që është. O, iku. E, ose më i madh fare, vlla. Ja, modrë, qa vete, vlla. Ej, merë një amon Klevisin anen atësh. Qo të po kësemi, o vlla. Nisa Kozak. Pesi iku e qela, këto gjëra nuk bëhen, e kupton? Pranoj Kozak. Jo, jo, o zoti Çela, ka që ka Ata që hap të bon live-in ty unë, zoti po. Çela nuk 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 lejohet kjo që të bon ty, se kuptoj si e pranoje. I ka çuna uroj Zotit gjithëve. re. Fabio, good luck. Dope, notën dope. Dacia, mirupafshim. Themi mirupafshim. Ej, shihemi, kalo mirë. Mramje të mirë. O, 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 qa na e bje këtë zonë? Na e bje. Ja, ja, më që qinon se Po, be kështu. Po grihen Se mes trego vete, vlla. veten, Jo, jo, ti trego veten, sill edhe një herë, edhe hiq edhe një herë. Po e bere këtë, E Kozak, e gjo, e gjo Kozak që ato Po vlla, po tha Profe. Semi, unë erdha dhe ika vlla. Profe, unë nuk talla, unë nuk talla me Kozakun. Tha Semi, unë erdha dhe ika. si- Ja, ja, me Kozakin nuk talla për atë arsye dhe më nigon Kozaku. Unë Po kam si se respekt. ngjën bacën. po Unë- po e soll edhe një herë këtu. Unë i kum dhes, o vlla, unë i kum dhes motorrat me shku vetëm me hongër një drek me to dhe ju më kthy. Kozaku, a qështu? Pa, pa. Po çuna. Është një djalë që ka një biznes në Tiranë, i ka një Ju se dini vlerën Kozakit, ala ju talleni me Kozakin. Po, Për i fjalë Kozakit mushet, mushet të liqeni në ngjyrë të kuqe. Ngjyrë të kuqe prej fjalë. E pini, Fabio, fol. Është një djalë që ka një biznes ma ka, mi ka shu gjitha në Tiranë, ë, gjithë punët edhe i përket, domethënë se e pash. Po do t'u ofroj ka një bilet gjithëve, sot. 107 Klevisi, 187 profesori, 106 Semi, 134 prap Klevisit ja ka dhënë, 76 Samueli, nuk e di për djalin e vet mbas na njëri. Çuna përshëndesim komplet agjendat e katrës Nazare. Faleminderit, po tani kush i tek Përshëndesim o Kozak. Po, edhe 163-shin për Laçon. tani kush i tek këtu? Po, që që ka ble bileta i e shok. Po bac, Kashte mos fol ti, rjande na live tjetër. Rreme Po se? edhe më dolën terr ti, çka lyp ti bilet në terr? Atëherë ma kjo moti Olco, këtë fala nga shefat, nga agjendat e komisariatit numër 4, o Nazar. I, i rujt zoti, havera thuj, kur të vinë azaj ke lagja, thuj, du, du të më sillni një dy civilat më ruajnë aty. Me rëp shtëpie janë gjithë shefat tu. Edhe për Semin kanë shumë respekt, më vdek familja. Respekt e shefa, thuj, rujt zoti, se pa shefa, pa polici nuk ka shtet. Pa polici nuk ka shtetër. E dim o Kozak, e dim ke respekt për gjithë ne dhe ne kemi respekt për ty. E ty. Po të rujt zoti dhe ty o profe. Po se mo, aman o vlla. Thirre njëherë atë burr. O, o, që ta dha edhe ti biletën, e shkruaj Kë ashtu. Atë pra ça ka i Klevisi, veç ty të ngjo burr, thirre njëherë të vi këne. Po, është, është ajtë se të rregulloj unë me të, më shumë të. Apo më rregullo bas, për zotin nuk. 6, 7 bileta. E di se mërzitet ai me mua se, vetëm se i them unë vlla, i kanë nxjerrë video atij duke loz bixhoz, edhe i them unë 47, 47 S'ka edhe. përmend më atash. Po bas, po vet ka loz o burr. Nuk Po, s'ka rëndësi o vlla, mos na çaj trapin aty. Që i mungon mos rëndësi, mos e mos. Ose dyqani ku e ka. Që nga çmo, se Po dyqani do do ta është me halle. Do ta di vlla. Ka halle të bas. Do ta di kush është pjesë. Po i ka gjithë jetën o bas me halle. Po, E takova, e takova në Prishtinë me nanën e vet, shumë shumë kështu në në altë mbylli mikrofonin që në të Po. Si ishte puna bac? Shumë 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 kështu të këndshëm me nejt me ta në privat. Bre zoti Çela. Në qa kuptimi të këndshëm? Po të mirë, njerëz të mirë, Mirë, thjesht. njerëz të mirë. Po njerëz të mirë, po kush është ai që do jetë i keq me ty më thënë? Për çfarë Po arsye? s'ka, po s'ka kur faransia jo kozak. Ka shumë arsye. Unë unë kam unë kam pro, problem me qetë që po lejnë pa pa leprin fare, po këta që që rrinë ort, Po gozat. Ja, se që nafë se bëj shaka unë se halle një gjithë. aspekt, një aspekt krejt janë krejt janë aktor në TikTok, kështu që dikush aktron një formë, dikush një formë tjetër. T'ja bëjmë respekt për E cili thuj ka tipin e vet. Nëse do e Ka dikush që që bëhet llam për popullin edhe si njihet zani, ka dikush që e jep dy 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 lugë sheqer edhe që janë anë thu që e ka zbulu e ka zbulu Amerikën e tretë. E burr, nëse e bën diçka bën edhe mos e përmend edhe mos t'i jap rëndësi e kërkuni që e bën. U bacat nën. E ngacmon shumë ajo. Gjynafe, gjynafe se. I duhet i makinë, bur, po. S'ka patent. Hapi lë se mos gjuna njoni ke kozaku si po është në lek. A, jo mërë, po si fito kjo lekët e mia, mos gjuj asnjëri, o bishë, nuk dur. Tani të gjuaj në inat jo gozak. Po, po, prit thuaj me kunjti që të gjuaj semi, me atë mendje rriti. Për zotin i kemi kapur 500 euro deri tani jo gozak. E, po, je me semin, o bishë, po je me semin, normal që benefite ke. A je me semin? Me robi filmi, shnet. Jo të shitura, komplet. Në total janë 260. Gati marun tani, gati marun dhe janë disa stop më duket. Po e të eri. Tani gozak. Allah të. Jo. E lajvin. O flamur e Spanjës, sa Po, sa ka e tërë apo? O mafia, kina i moderator që tje Po. Ti bën çta që përçajnë kozakin. Po, po. Një sekundë, i bllokoj fare komentet. Edhe atje ishe po sa më, ti e lipsa telefona kjo hapë zho. Semi me rob shtëpie. Një, një e kam kthy me satelit ka US, një ka Irani, një nga Shqipëria, një nga Pakistani. Fabio shikoj 11 ose 19 ose do Po sem, të kam pa me ata këngëtarët, o vlla, do vi dhe unë të kënoj në herë të live jot, o vlla. Shikoj numrat, o Fabio, merr. Ja, shive, nani. Isha të të pa i ditë të rëp të shvis, doja me të shkrujt, më fut dhe mu të kënoj, o vlla. Ti e ke parë gozak ti e. Ja, O vlla, jo ma ka, ka 20 ditë, o vlla, i fut, Është legjend, është kozaku, është legjend. i fut në mjes ky këta, o bish, i fut në mjes edhe i gjutën nga 300 Që këmbë ka i vogël, zgju, o vlla. që ka zgju ka stile ose. Ja ma qa ka stile, po u zgjova rastësisht. E, ka marrë në tekset. E, Po semi non, futi këngëtar 300 k, futi këngëtar tjetër 600. E, kozaku me kongën e Bujar Qamilit të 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 stërvit. Direkt u stërvit. Po kozaku ka këngët e tija. Ore, donte popullore miku, ore. ta ngel dhe 38 numra. E rob shpie. O ky ka lind për me, më është. Valla, mi shikoj publika. I komentova ky. Publika dhe e Fabio, nuk e thun. Jo, e pas, e pas, kur shkuve, du me arë me knu e dhonë. Sa E thash, kozaku. i ki qu një dy copa me të No fut, va, ja, 300 kë më kur që mos me knu më Nazar. Po i- ishin 10 veta o ti mafje, 8 veta. ore. Po Më i jo, vogli kishte 240 km, vdekshën. Pa be lala, unë du 174. Janë si persona ata vëlla, kupton se janë Ai nuk kanë nëse shumë ai në gëzon muzikë si tre këngë persona. popullore për 300 k. Po jo më vaj, unë nuk i knoj as për 3 milion me rob shtëpie. Po për qef, Ja do i këndoja. Me isha të bësha kab. Nga që po i gjute ky shumë lek aty, O, ne o, gjujnë një 20.000 euro. Pinjolli dhe. O pinjollo. Një sekond. Ore kam ndonjë moderator në atë një këtu? Ja, Kush ja. është, kush është Luna, je këtu, kush është tu? Te Olsi, te Olsi. Këtu këtu s'po komenton njëri në atë mit. Po e shok. Fabi, edhe sa O pinjollo, ate këtej. O mafia, thuj faleminderit Semit se ta rrita audiencën. Oan. Po shauna njëri ishe vlla, Kozaku neve këtu, mua tjetrin tjetrin ishe direkt blok. Zhdukni. Sa kush mu ja qi tani rë. O, në respekt, anë. O bac, kam një kërkesë për ty. Po. Tatuazhin të vi ta bëj mafia. O me rob shtëpi e bëj re, si s'kam për ta bërë, jam betu që kam për ta bërë, më vdek Pinoko. familja s'më ka shkruajt Ishte mesazhin. deklarata Bëj kërkesë. ty vllai se O bishe, un kam për ta bërë, po s'mu ka përgjigj me rob shtëpi, kam shkruar se kam ngacmuar. Shop Lunën se pasëm, Lordin e Qiellit se pasëm. Unë qa kam thënë do i bëj tatuazh, i kam bë, bish. Ta Siç keni kam pi ju thënë moderatorët be e për misionit, Cezarin thosha. e kam bë, kam thënë be për tjetrin e kam bë. Edhe këtë kam për ta bë dhe s'bëj më njëri. Këtë kam për ta bë kështu King of TikTok. Kaq emrin lart. Për zotin të vita bëj o Kozak. Hajde bro. Na i fundjavë. Po rri Po çik. bishe, biletën kam e sjell Semi Rri me çik charter. këtu, rri çik këtu. O bac, a ke me sjell këtë që do bëj tatuazhin me charter? Hajde fundjavë, hajde fundjavë në Itali edhe edhe rrim edhe bojmë. Pa, Dakord. po Kozak. E bo ke mafia. Edhe s'lo me hekja që nuk e të vish në Itali. Mm. Qa Semi? Ishte të kam më të mirat. Po sem kaq kaq kishte vlera ajo 11 bilet që që bleve, do blesh bileta akoma apo? Jo, jo, mos bli mo, Sem, boll ke blerë. Do braç. Mbarua minuta vlla. Kaq ishte abonimi, do blesh me? E, apo mi hekni, apo mi hekni qëta o opinion, a je këtu a fillova me shajt, u prishe, që janë, Bush. Kej qëta me Jusa kanë kanë fillu me na qa trapin vlla Jusa, ne Jusa këne. Pa që shi më rob të shumë. Të shka jonë. E, kur janë shorti, ja. Na Po qa që nga trapin, na po qa. po flinte. Kozak. Ama. Po Lordi i Qiellit. Aty që të mpin. Puti pra plura se se je këtu. Se pinjollin e palena e ka zonë gjumi, se s'ka mund. Kush sha këtu ke live, u shqia të motra, rrini mirë, na leni ratë shumë. Po leni më çuna pse e bo le, Po, bo, jo, futi ndonjë bllokë, rri, po po pse bëjmë je rëndësi shakash. më bo. Ishin ka O, ti se mbylli se. komentet fare këte, dhe atë rrim rahat. Po s'ke, Mirë, mas mirë të ki. Ti mbylli komentet, o sem, ti ti me mbyll, mbylli. Po, qa e për mirë. Po, ja Mbylli fare, rrim rahat. Dhe na qaj trapin, na qajtën. Mbylli fare, rrim rahat shumë. Na të nejt me, me, me qefin tonë këta vi na qajnë trapin. Po, së na za, o çuna, ju që komentoni pozitivisht, na boni Allah, Po do prova dhe unë komente. Ne jena për qef, është, s'jena këtu as me më me shajt njeri, as me me shajt, ja pinjolli. Eri pinjolli, jo pinjolli, po ku ishe, dërbar? Kemi ditë me zemra këtu Po te. si e ti këtu vllai bëhet live një pis direkte. Tregoni dashuri. Ta shohin emrin këta ta pinjollën nuk shkruan më njëri, si rrin si si skufa, mas dere. Tregoni dashuri, mbusheni me zemra. Live i jon, live i më i Edhe sa bileta i kanë ngel atit Fabios. Shikoni ju live tani ma tanë, vërtetoheni, ta shikoni me sytë tuaj. Sa? 50 më duket. Ju rujt Zoti. Jam tu e bo dhe unë një Live-in tonë me Sem. O zemra, me Sem, 44 sa bileta ke për të bletë e mua se me e bë një unë me 7 makina. re. Live-in ton 44 dhe zemra. O 500, o Olco, a keni me ble një bilet me 200 euro, 7 makina fiton. Qa është më? Me 200 euro kam për ta bë unë. Po i ke për zak se ti i ke me dallavere, ti i gurë, atë gjë, ti i Ço ke dallavere o bish, do jetë tjetri të tu, tu e ble live. ti të fik lampa të Po, shoh. po, fik lampat. Po ç'a të fik lampat? Na këto për Po kalamaj. ka e bërë. Do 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 e bëjmë goca, kështu do e bëjmë. Po kok familjes i kam, më tha sot njoni, mi dha me çmim të lirë, fare 7 makina. I ka pas me qira dhe më tha mu futi kështu si siç e kishte ai Fabio tha. Ku Fabio Lala. Ta futi dhe ta 7 makina me i çmim të O lirë. shok, ne me Fabio Lalën kena bo punë këtu, valla, kena 10 ditë që merrena me këtë punë. 10 ditë, ë? Pak do paguash licencën, do paguash licencën. Tek unë, tek profesori Klevisi dhe Nazari. Do paguash licencën. Kur kam pas bo në giveaway, vlla, ju s'keni pas as licencë fare. Është giveaway kjo. Giveaway ma është tip giveaway është. Jo, po za, kjo është ndryshe. Kjo, kjo, e di qa është e bukur, e kësaj. Se për shembull, çdo njeri e provon me 100 euro. Po. Po, është... Është fiks ajo, Goti, kur ta besh? Po ja pra të maroj Fabio, gjejmë ato makinat, gaz. Mirë, pa të pra. Po jo, jo, me qenë live njerëzit aty o bish, me, me, me i mblell aty. Si që ka bo ai auto Ajazi, nuk e di a ke pas, si që bën ai Denis Tani, po e ke pa një. Po me rob shpi Denis Tani, po të bukura. Më ka ardhë, më ka ardhë një email sot kozak për ty. Qa emaili? Email që i ke bo do, do, do budallash. Rob të motra, veç unë që s'bëj budalliqe. A? Në veç unë që s'bëj budalliqe. Po të shton. Që është la qani, janë nga krau tjetër. Jo, po nuk ka shanse, Kozaku të ne budallik, po. Sidomos me shokët e me miqtë e me njerëzit Kur pifton, e mi nuk bëj. Po ti Kozak. ki travel. O bat. kur pifton këta të stradës, këta që knojnë, që bëjnë muzikë, kur të pjau, për jau premton 10. Pse jau jep 5 vëlla, nuk jau jep 10. Si si? Mirë mëngjes, e flajte. Po ta marrësh vesh ti Kozak, ka ik në Amerikë, ka ardhë prapë se. Se s'po e kuptosh ama. E se kupton pastaj. Unë kush po fle ande na ju, o vlla, se po të gjet një që gret. Kurt Nazari. Peqinci, peqinci. Jo, jo. Është të flet peqinci valla. Po ti ki O travel. kozak, jepi kallojt e në flas. Qa tha ma se se kuptova. Hajde, o Nazar. Për zotin se më të flet. Hajde këtu Jam te të ngju. 4300 veta o burr. Hajde ni këtu që arrini kot me 30 veta. O vlla, na i kena 13 mik nena se jem të Qa bo tha muhabet çuna, komentoni pas pak. marrës. Është është më i bukur, është më i bukur kështu. O profe, po kështu ti shitëm, ti shitëm 40 bileta deri tani le. A? O profe. Hajde këtu o vlla, hajde këtu ore. Hajde këtu o vlla. Po e të shitëm 40 bileta, o shok. Ne kena shit më shumë se ju bileta. Pyete prap, po pra, po zot, pyete prap. Problema po të dishte thoshte. Qa, qa thoj këto la që janë të kanë ke jeta është qef, o shok. Me Aruçin. o. Po zoti Çela, vlla, pse s'flet asnjë llaf, o shok, s'po e kuptoj. Me Arushën, po vari më shumë. Instagram, po thaj. Zoti Çela, fol na një llaf, o shok. Lëvisi të koka të fjetër, me i. Sa pak seni fol, jo kozak, sa sa O Klevis, fol, fol diçka që ta qova kozakin me i. Gati është, shiko, shiko. Po flon, jo. Po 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 mbledh të gjitha. Bravo. Ja, ba. Ai veç me laps në dorë shkruan 115 me 5 numra. O Kleviso, marr merr laps që ta kesh me fshin ai gabim. Ol, që që ta ish. Ku je? Shi e bythëm ty dhe kozaku, thash, po çani kari të bythëm live. E, më falni se Po ja shi Ja se ta rregulloj Edhe unë tani edhe edhe me Klevis, von sa ta me hap von live. ju, ju lan me la stela. Shuni. Ja tani sa ta hap live-in Klevis. Ti edhe kozaki, mos ja fut një kot. O Fabio Lala, Ja, se sa s'ka ishin rënë ato tani. numrat e mi, ti shënoj unë, vlla. Po çuna kaloni herë këne këtu se shihni çfarë do të bëhet. Hajdeni pak, hajdeni pak te live, hajdeni pak. Dilni nga këne, nga ne, gjithë. Dilni, hajdeni këtu. Dilni. Ku do me shku, më kozak? Po, sikari, më letëm hellin. Ç'a thot ky Kozaku? Unë gjithë report Kozaku. Po do pajtohet Klevisi me Po Kozakun. Pinjollo, ishin këto komentet, Pinjollo, mos i le me shajt njëri, Pinjollo. O E, bujar, po që- i nga ne e bujar, Pinjollo, i nga ne e bujar, mos posi intrig tjerë. I nga ne e byth shira, largoni nga live, më na rruni karë. S'pe ju bje një i qafë. Ka, Trezeguet, i ne e shoku, mos prek një njerëzit familje, o migo. Dhe do ju vinë njoni, do ju vike dera shtëpisë, do ju trokasi pastaj. E, po si s'kan turp, po, nuk kanë si... Se për atë e hedhur këtu se Fabio Lala e ka shorteun akoma të hapur, prandaj blini ndonjë bilet, numrin e Fabios e keni tek profili. Futuni të gjithë bashk, jepini drejtim aty, blini dhe ato 38 bileta, të hidhet shorteu se ngelëm këtu me këtë. Që është fol profja se kur me kon të fol të gofondi, ej. Ka eksperiencë. Ka eksperiencë, ka eksperiencë. Çfarë lodhë do valla? O se. A di ç'ke? Ke ato biletat e fundit edhe ta mbyll. Po sa, po sa bileta i kanë bërë? Ai që ti bie rreth ku, po te jepja shpërndau ashtu. Bie ato bileta. Iku Laçiani, doli gjeta e shef Laçiani, doli. Seriozisht e jo. Hyra sot bleva një për vllan, një për kushërin, një për një shok, një një gocë këtu pa bë një muaj, një i tjetri, një i tjetri, një dopes, po nuk mbaroj do vlla. Po profe, vet, vetëm mu s'ke Po ble profe, një. a je i sigurt që mundet me ma bëj fakturë nga spitali? Ja, fatur spitali unë s'mund. Jo, jo, faturë spitali se bën dot. Mund ta bëj, e. Çfarë makine është? Ma bëj fakturë nga BMW-ja, valla. Po da, një na na psikiatri ku e mund ta bëj, mund ta marrim se këto kohë të fundit s'është mirë, ka kaluar, ka ikur. Nuk është mirë, valla, shikon kështu po, nuk është mirë. I ka ikur çeria fytyrës fare. O Fabio, ku është makina? Ja, këtu e kam. Ku? Po tregoje makinën o. Na tregoje makinën o shok. Ku ku makina? Ka marrë malli. Shqipëria? Po, Shqipëria është po. A, a, a vihet në Shqipëri pa viza? Po, këtu në Shqipëri veç me pasaport për zotin. Po, a? Ma pa thënë shko aty ku dhem dhomi o shok. Kjo është makina. Wow, pas ka ra shi, pas ka ra shi, pas ka Kët bë kët mallën do e fitoj unë, kët poshtë, ule çik më poshtë o Fabio. Prit se po shikoni. A, këtë këtu. E fiton Klevi. Ule çik më poshtë. Kët e fito Klevisi. Ja, kjo. E, ta ulim poshtë akoma. Atë Çe ka bë asaj makine? më? Jo, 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 këto, këto. poshtë ai. Kjo është për ke unë, valla. Kjo është për ke unë kjo e vogël. Valla, mos është na fut ky neve atë makinën poshtë, do e jep. Makinën e madhe, valla. Po pra, mos e, mos është të na mor lek të kot kënë, o shok. Thot në fund o vlla, a that BMW po, a that Bart po, ja pra kjo është. Jo, janë shumë 38 bileta o burr, hajde të shiten edhe 38 bileta. Ish na ka gjetur o vlla. O Fabio Lala, më jepi çik numrat e mi t'i shënoj o vlla. Dy të semit që më dha. Qa ishin ato? Do, do t'i ni, i kam gjitha bashkë do t'i nisi me foto në WhatsApp pastaj kur ta Ja mbyll. nisësh me foto, ha? Okej, jo, jo, me foto nisa Klevisit jo shok, jo mu. Po tjere, zot vlla gjergji, bën sikur si ke shënuar ti. Po Nazari, por e vesh ti. Edhe. Ë, ai Kozaku do bente tatuazh e dha do ta bëj King of TikTok, me fjalë do bente Kingin e Semit. Edhe ky do t'ja dërgonte me foto, edhe do t'ja bente tatuazhin mafia. Jo, jo, dhe, kjo ishte me të futur, e mafia. E hongre mafia. Po çova. Ky do t'ja çonte me foto. Mafia u vetë ofrua për ta bërë tatuazhin, Kozaku do bëj tatun. Po ta boj vlla, kështu dëgjova këtu, më falni, e, jo se se kam marrë Prit, ta, tani prit përgjigjen e mafies, profe. Se po të dëgjon. Jo, ti është larg. Mafia, Për ma, mafia është në avion. e për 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 ma, për masat, për masat ti marri Kozaku. Sa të masat do të tënë tatuazhin. Mafia vetëm e bë. Ne gjithë në biletë, o çuna blin në biletë. Kisha mos e lam nam. Mafia bën ça i kërkon klienti, po thot një. Ajo që përmendi. Po ke mua patriot apo ke kosat? Ku i ka ku i ka ngelur? a? Ke mustaqe mi unë apo Ngoj, mua? profesor, ngoj. Ngeli, jo, mëngjes, drek, dark, vetëm e të qara. Ere Fabio, po shet bileta atje apo po flet ndonjëherë? Jo, jo, po shes për zotin, kam shit gjithë ato tani, po janë të morë gjithë ato bileta që i patën nxjerr në një një në në anë, u thash po si morën të vashes vëlla tash se s'ka Shiti vlla, shiti, shiti, shiti. O mafia, dil nesër këti. Qofim më peqins. O, o Fabi, shitën biletat, ha? Një në shpit. Lola. Pozitivitet pra, o vlla. Dola, dola prej bunkerit me dhesni. Se në bunker s'po bën me pi. Fik, fik lokacionet, fik lokacionet, se mos është mirë. Thua? Fik lokacionet, mos. Ti je rehat. O vlla 5 cm, 5 cm plum, a din piombo, mafia, capisci? Po, po. Le pareti 5 cm di piombo. S'kalon me qinonën. Blind pra, blind. Blind edhe shpi. Si, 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 si i thojnë shqip piombo? Shqip. Se din as ti? Jo. Piombo. Po ti mafia, sa vjet keni Itali mafia? 15 vjet olco. Qa moshe je tani? 26. Ose i ke vogël edhe ti një më të. Po njerëz, a plumb thuhet, ha? Po, plumbo se më piombo. Po. Plum. Jo, i th... Pupël. Çfarë? Ajo si... Ta- Të thonë, Jo, të thonë. Jo pupël, jo, ço puple. Okej. Jo. Nuk e në asnjë lloj valë. As kanë asnjë... Plumb. Pa, pambuk. Jo, Jo, pambuk. pambuk të të gjithë. Po e shkruajnë këtu më mafia, po. Po peqins, piombo është si plum o vllai. Çe i thuhet plumit? Ë? Çe i thuhet plumit? Piombo. Çelik. Si ti? Saç, jo saç më çuna, jo ça saçme. Fishek. Por i ka muret e shtëpisë paretet janë muret. E di për që tha, unë e kuptova. Bakër, bakër. Jo, jo. Pinocchio, të Unë e kuptova që tha, jo vlla. Po pra, edhe unë e kuptova po shqip nuk e di o vlla. Olc, kështu olc o burr me ajër, si tip ajri, ke parasysh? Ja ajër, kështu mër burr. O peqins. S'marr vesh italisht vllai. Peqins, tha, pareti. Plumbi, o plumi, ka me, me punim plumi. Paretet brenda, 5 cm, tha. Themelet. Muret, qa? Muret, o olco, muret. Muret, ha. Muret. Po prej ka si blind. Po thot ka Sami, e përse nga kush ruhet Sami, e përse Sami veç të mirë ka Po bërë. Semi, o Olc. Semi 24 orë rri tek pull si kardar, o vlla, për kokë vllait. As shofer, as jo tek pull, si hafa. Po ma se... Një numër zgjodhi, një numër. Kanë ata. Ja, si pa, si pa vedje 22 bodyguarda që i kisha ndarë ka? Kush? Jo, Une. ti Samueli për mua, ti. Ku arru tra. Po, po, se kam me mesazh më burr. 22 plaka 75 vjeçare ishin të festu pensionin e njënës të mësuese një shkollë këtu afër shtëpisë, thash krejt e keni të paguar për me, masi po shkon X personi në pension. E, e sinqerisht Olc, nuk e ha fare vlla. Kjo e gjithë Nxera, ti nxera vlla life. 22 krejt. Flokët e bardha bjonde. S'do më njëna ma, ma e shnosh se tjetra, se mos të ma e trash, se e kuptoj njerëzit. Ju pas ka ra telebingo aty ne. T'ja nesën të qunë me vallzu, o vlla, të mershin të pishin bira plakat 75 vjeçare. Unë e hajsha tulluma. Tulluma e bakllavë. O, dje që nxore tullumat edhe trileçen. Po, ai pa dhe 22, 22 bodyguarda që i kisha atë. Po pëlqen sa të qesim krejt për këtu që mira ka njerëz, qesh pak o vlla se jo jo sikur me me kon mos ke mos mos e ki fry unë. Ja nanën. Është ngri, është ngri djali. Apo s'po gëzon me fol. Për zotin asnjë gjë mo. O, Djali thot me vete, hyp se të vrava, zbrit se të vrava, ose. O, qysh është, qysh është me janë nxjerr fjalët, sikur me nxjerr atë ujin prej bunarit, ke parasysh? Valla, po nuk flas këtë kotën, valla. Djali tani është hyp se të vrava. Ka iku profesori, ka pas kanë ik tash. Vals, pëlqen Vals? Bukur. Ju pas ka ik profesori me çun, me, me ato. Qa është ajo më peshit? Jo iki profja për bes. E, po të gjithë, të gjithë keni kështu Shqipëri, valla, vetëm unë s'kam, valla. Kaq, s'jam shqiptar, me, me sa po shoh, s'kam gjak kështu që mbaj flamur. Do marrë edhe unë një flamur. Dhe i ta marrë në Zvicër dhe flamin. Ha? Po një mure, e keni gjak, zemër, o. Forca. Ja, tani tani. Se di ti numri pastaj tani. Pa shkoj një sa ka ngelo, vlla, se ç'mund të më erdhi e shtunë, vlla, se shtunë sot, o Fabiola, e di që është e shtunë sot apo jo? A e pave, a e pave sa me diplomaci doli Kozaku prej live-it? Doli me stil. Po, Peshin. i shkruajtën Dile, privat. dile hy prapë peshin se doli tabela. A cigare. Ah, cigare, thash mos doli për asaj. Të cigare, të cigare. London, shoku i Thash mos doli për asaj. Trin Klevis. Çoje Akoma peshin. për biletat po si janë? Është Luis, O, i diplomosë. po. O, respekte, thoj, respekte, kam gjanë, thoj, për qafoj. A sa do të pa live? Okej, o, o, vlla, të rujtë zoti jo. Për Po qafoj. Drilona, na bledhën e na i bilet jo, shok. Shoku Drilona. Po vlla. Unë asa rri me emra, kështu mos përmend emra. Mos si bën e s'thamë që. Po Kleviso, e njoh Drilonin para teje unë. Kok shpull. Unë ti përmend. E mora vesh apo. A fillove ti tani me llaf e gërvër ti tani. E pra, folio mirë. Në vajtur si Pani e ka fan kështu. që e filmi. O shok, e njoh Drilonin ke, ke, ke filmi parë, unë jo ke filmi 7. Unë kam shumë familje ti thua mua kotin. Po, e, po mirë, e mirë, se ne tjerë se kemi shok familje, vetëm ti e ke. Unë e njoh, po them që kalamar, mik, ke lagja ime ka ne Drilonin, shok. Ke folti me Drilonin për mu, s'ka thonë që e kam shok, olë. Te viziti i truri, kur i thot në njoni, sa i thot në njoni për i bileti, sa e më nëvë, ma ple dhe mu një orë, sa? Ish pazaret. E gatë. Unë e kam qef vërtet. Sorry. Nuk e di çfarë do bëj ky Berlin, do ta vëm provë, do të më vëm provë shoqëninë, o shok. Qa do bëj unë, ai tha falem, ore Fabio Lala tha faleminderit, o, na tha të treve. Ore, Niko, për të hëngur për të pi, për të hëngur për të pi janë gjithë shokër, po kur të bie halli do të më i pa. Tani Rujt zoti familjen Fabio Lala, inshallah. E ku do që? Familjen normale e rujt zoti Fabio se këtë shqiptarëve, po po, po themi tani që muhabet që po bëj. Normal, është vetë llaf, po. Familjen e rujt zoti këtë shqiptarëve shok. Edhe atyre që janë plotshima, si u ka faj familja, jo. Fiks. Fiks. Familja është familje, i rujt zoti krejtve. Po, po, vetë latë. Jo, se kam mendjen kështu ai me dy telefona, s'me eret ajo. Jo, jo, e kanë e ka- i kanë shumë mesazh me dalë prej live-it krejt. Po, po, bes. Ja kum, ko- ja kum kopju telefonin unë. Krejt mesazhet që ka i shkojnë në vilë. Ja pas ka bo dëme. Ah, ah, dili. Po, pse, po, prandaj më thoke ti mu shtype që këtë linkun e me na kopju O, vlla, telefonin. kur isha në Tiranë, vi që ja kum qitë telefonin sipër, ja kum bo njësoj. Me që ta ecë me dhe telefona unë. Me stil, a, pam, pam. I kun banjo, unë vi që në shova telefonin sipër, telefonit tina dhe ja kopjova krejt. Legjenda. E fut paranoja Kozakut, e çka Kozakut ndroj gjithçka. Po i Ku ndron, është i, i Bluna, ndron, ku i je? ndron numrat për Ka ditë, trop 7 djali. numra tina i kom. Po shoh Bluna, po ku je mër për të kërkova është parë paranoja na kishte zonë gjumi pinjollin. Si i kam moderatorat o, o ti mafia, ca i kam nga Amerika, ca nga Shqipëria, ca nga Europa që janë me orare kështu. Pa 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 pa, më është njëri s'është njëri. Edhe sa, edhe sa bileta kanë gjelo, pa. Ja ti kesh besnik. Pa ja i kam kardera, i kam shokë. Ha, Ma ajo kështu tjerë, vëlla. Verifikoj që ta të Amerikës. E, bra. Ja, e kam shok, e kam shok, është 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 Joni se unë deri në vdekje. E di e di kush është ky i Amerikës ose më? Mm. Është është kusho kusho atit ë konsulentit. Mm. Është Joni më brazer, është është i konsulentit tonë, është kusho konsulentit. U baca sem. Mm. Edhe 36 bileta i kanë ngel Fabio Lalës, vlla, për të shitur. Po qa do ti, ti më mirë Ani, doja troc, ani, merri, thuj, thuj, thuj le të mbyll sonte live-in e Gofondit, nesër e hapim opet. Nuk është gofond, vlla, o, o baca sa, nuk është gofond, vlla, është shorte makine, vlla. Qysh nuk ka Gofond? Kjo, shorteu makinës, vlla. Çka shorte? Që ka Fabio Lala. Fundi din kështu vetëm me pasaportë. Ja, Nëse unë Azari dhe profesori, o vlla. Po pret e publiku, kush ta fitoj makinën, vëlla. publiku s'po pret, ti po pret. Na dhe 36 bileta, ju na publiku, do blini ai bilet ju apo jo? Se na Po Klevis, po Klevis, ne kena ngel pa punë, shok, 10 ditë u marr me Fabio Lalën. Maksi, minimumi 50 euro sa i bie, 500 euro i, i kena humb ne. Hop, është të bo llogarit djali, o mafia. Pas foli 4 sekonda. Është bo llogarit me vete. Për besën e du për qindjen Fabi Lala që e pëtrit e live-i që dy orë. Po, po, Edhe që e shok më të mirë e ki, më ki mu dhe Klevisin. se keni tradhtu, o vlla, jeni aty. Krejt i ken. Shnojt e muri tha Semi çfarë. E, ju moderatorët e Fabio Lalës, pastroni çik live-in, o djema, pastroni live-in, o vlla, mos i leni ashtu tani se nuk ka lezet. I shoh unë nga larg. Pastroni live-in, çuna.